Ti do të lasë në emrin tim, rregu? S'ka përdor një jemi tën, thjesht kam pas punë mia, kaq. Po të them që nuk dua ta kërkoj më për të mëdhe. A vash bërë mos më zërë shumë, ha? Okej, okay, kena pamën e një ti, vazhdo punë të arru në punë ndime. Merë vesh. Rregu. Okej, okay, pra në rregu, në rregu. Qime të që të duash, shumë e thjesht. Hajde. Coche.